Gjatë fjallës së mbajtur në konferencën e ambasadorëve, kryeministri vendit Edi Rama njoftoi hapjen e misioneve diplomatike në Filipine dhe Indonezi për të përfituar nga krahu i lirë i punës. Gjithashtu kryeministri Rama tha se objektivi kryesor është që në fund të vitit 2030 Shqipëria të jetë anëtare me drejta të plota në Bashkimin Evropian. Ai shtoi se Shqipëria do të jetë mikpirëse e samitit të NATO-s në vitin 2027. Sipas të dhënave të Instat, rezulton të kenë hyrë në territorin e Shqipërisë mbi 2.6 milion shtetas shqiptarë dhe të huaj në majën korik, ndërkohë që 1.8 milion janë vetëm të huaj. Edhe pse norma rritjes duke se është ngadalësuar, kjo shifër mbetet e lartë krahasuar me një vit më parë. Ndërkohë që numri i të huajve të regjistruar për gjatë 7 muajve të parë të këtij viti nuk arritet në afërsisht 6.3 milion, duke shënuar një rritje për 23.2%. Autoriteti rrugor shqiptar ka hapur tenderin për studimin dhe projektimin e bypassit të Sarandës me fond limit për 30.78 milion lekësh. Segmenti parashikohet të ketë gjatësi për rreth 3.5 kilometra, duke përfshirë një tunel 800-900 metra të gjatë. Sipas RSH-s, Saranda është një nga qytetet më të rëndësishme të turizmit bregdetar në Shqipëri dhe përjeton një katërfishim të popullsisë përgjatë sezonit veror me një trend gjithmonë në rritje. Sipas Instat, vlera importit të pijeve arriti rreth 2.7 miliard lekë në muajin korrik të këtij viti, ose 24.2% më lart se i njëjti muaj vitit të kaluar. Kjo shifër regjiston rekord që nga viti 2005. Nga anë tjetër, ndryshime kemi edhe për sa i përket grupit të duhanit. Referuar të dhënave, ky kapitull regjistron shifrën e dytë më të lartë për muajin korrik që nga janari viti 2005. Të ardhurat e mbledhura nga bashkitë nga taksa mbi ndërtesat ka regjistruar rekord rik historik në 7 muajin e parë të këtij viti, me rritje për 38% në raport në vitin 2023. Nga anë tjetër, vendorët kanë realizuar 89% të planit vjetor në këtë periudhë. Të ardhurat nga taksa mbi pasurinë e paluajtshme dhe transaksionet e kryera në to kanë ndikur prirje rritëse ndër vite, dhe duket se ky vit ka një vrull shumë më të lartë. Qeveria shqiptare ka rikthyer planet për përdorimin e biokarburanteve nëpërmjet një projekt ligji të nxjerrë për konsultim publik, sasia minimale vjetore në treg e biokarburanteve dhe lëndëve të tjera djegëse për transport duhet të jetë përcaktuar me një skem të rritëse dhe në vitin 2030 dhe me target 7%. Sipas dokumentit, në biokarburantet 100% të pastra do të përjashtohen nga tatimet dhe taksat. Biokarburante që do të tregtohen në vendin tonë nga viti i ardhshëm pritet të kushtojnë 82.68 lekë me biokarburante që do të tregtohen në vendin tonë nga viti i ardhshëm pritet të kushtojnë 82.68 lekë për litër më lirë se karburantet e tjera në treg. Sipas projektit të nxjerrë për konsultim publik, këto produkte do të përjashtohen nga taksat dhe tarifat me qëllim konkurrimin me çmimin dhe rritjen e konsumit, ndërkohë që janë përllogaritur edhe kostot që do të zërohen, duke nxjerrë në pahë edhe efektin financiar që do të kenë të ardhurat buxhetore nga kjo politikë fiskale. Fondi rezervë në buxhetin e shtetit për vitin 2024 është programuar në vlerën e 2.5 miliard lekëve apo 25 milion eurove. Mbi 61% e fondit rezervë të buxhetit të shtetit është përdorur në gjysmën e parë të këtij viti dhe pjesa më e madhe ka shkuar në funksion të modernizimit të forcave të armatosura. Sipas dokumentit, gjendja e papërdorur e fondit të rezervë në datën 30 qershor 2024 rezulton të jetë në 954.9 milion lekë. Tregu i sigurimeve në vendin tonë ka vjuar tendencën në rritje edhe për gjatë muajit korrik të këtij viti. Sipas dhënave nga autoriteti mbikëqyrjes financiare, të ardhurat nga primet e shkruara bruto të sigurimit për periudhën janar korrik të këtij viti ka për vlerën e 14.2 miliard lekëve, me rritje me 7.58% krahasuar me të periudhën e vitit më parë. Edhe numri i kontratave të lidhura është rritur me 9.55%. Shqipëria është e pasur me mbi 12 milion rënjë ulliri dhe 28 varietete tipike mesdhetare, por sektori ka nevojë për më shumë vëmendje për të rritur eksportin dhe prodhimin. Agjencia Shqiptare e Zhvillimit të Investimit ka hartuar një udhëzues të ri që vjen në ndihmë prodhuesve në këtë drejtim. Kjo do të thotë se Shqipëria mund të eksportojë vaj ulliri të certifikuar dhe me cilësi të lartë. Për gjatë muajit korrik të këtij viti, shtetasit nga Kosova, Italia dhe Maqedonia e Veriut mbajtën peshën kryesore të vizitorëve të huaj në Shqipëri me rreth 50%. Ndërkohë që gjatë një viti, rritja më e madhe është regjistruar për vizitorët nga Turqia me 147.3%, po ashtu edhe turistët nga Estonia, India, Kina dhe Holanda kanë shënuar një rritje të konsiderueshme.
Zëvendës kryeministra, njërësh ministra infrastrukturës dhe energjisë, Belinda Balluku, ka deklaruar se autoriteti portuari Durrësit nuk ka përgjegjësi për transportin e mbetjeve të rrezikshme, pasi procesi kryet nga koncesionari. Sa i përket mbylljes së Kurum, ku 500 punëtorë kanë dalë në rrugë, Balluku theksoi se qeveria shqiptare po monitoron situatën dhe po verifikon çdo procedurë. Performanca pozitive në mbledhjen e të ardhurave ka bërë që qeveria shqiptare të rishikojë buxhetin për herë të dytë, duke bërë një rishpërndarje të tyre në disa sektorë. Sipas ministrit të Financave Petrit Malaj, qeveria shqiptare ka vendosur që të shtohet fondi me 500 milion lek për fermerët, si dhe të jepen 1.3 miliard lek kompensim ushqimor për punonjësit e policisë për sezonin turistik. Rritja e konsumit në vend dhe kërkesës për mallra, duke thënë turi pozitive në të ardhurat e mbledhura nga tatimi vitin e shtuar, ka bërë që qeveria shqiptare të tregohet edhe më doleshuar në raport me rimbursimin e TVSH-s për bizneset. Të thënat zyrtare nga Ministria e Financave tregojnë se vetëm për periudhën janar-korrik 2024, bizneset janë kthyer 14.7 miliard lekë TVSH, duke shënuar një rritje prej 37% në raport me të njëjtën periudhë të vitit më parë, ku rimbursuan 10.7 miliard lekë. Në ankandin e fundit të zhvilluar nga Banka e Shqipërisë, sjelli mesatar i ponderuar i bonove 12 mujore ka pësuar sërish ulje me 3.15% nga 3.17% që ishte niveli më parshëm. Kërkesa për blerje dhe pismarë e investitorëve në këtë ankand ishte me ulët se shumë e shpallur nga qeveria shqiptare. Ministre e Financave emetoi një shumë prej 7.3 miliard lekësh, ndërkohë që shumë e vënë në dispozicion nga investitorët ishte afërsisht 7 miliard lekë. Numri antarëve në fondet e pensioneve private ka rritur në mbi 41.000 dhe në fund të muajit qershor të këtij viti, në rritje 8.3% krahasuar me fundin e vitit 2023. Sipas dënave zyrtare nga AMF, vlera totale e asetëve neto arriti në 7.29 miliard ose rreth 72.6 milion euro. Për 6 muaj në këtij viti, në tregun e pensioneve private, ushtron aktivitetin e tyre 6 fonde pensioni, ndërsa asetet investojnë 100% në bono thesari dhe obligacione të qeverisë shqiptare. Kredia për ekonominë arriti në 798.3 miliard lekë në fund të muajit korrik. Sipas dënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë, ku ajo në muajin maj ushtuan vetëm 2.3 miliard lekë. Sipas dënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë, ku ajo në një muaj ushtuan vetëm 2.3 miliard lekë. Krahasuar me korrikun e vitit 2023, ku ajo në këtë vit rezulton 13.3% më lart, me një shtesë për afërsisht 93 miliard lekësh. Kjo rritje atribohet kryesisht zhvillimit të kreditimit të korporatave të tjera financiare. Depozitat në sistemin bankar kanë rritur në 1.31 trilion lek, ose 6.8% më shumë krahasuar me korrikun e vitit 2023. Më konkretisht, është regjistruar një rritje e qëndrueshme, veçanërisht në muajt e parë të vitit 2024, me një ulje të lehtë në mars dhe prill, por me rikuperim në muajt e më vonshëm. Gjatë 7 muajve të parë, është regjistruar thjesht një ritëm i depozitave në lek dhe atyre në valutë. Ministria e Bujqësisë ka përfituar 500 milion lekë shtesë në buxhet nga vendimi i fundit i qeverisë shqiptare, të cilat do të shkojnë për mbështetjen e fermerëve, por edhe për infrastrukturën e ujitjes dhe të kullimit. Rëndësi do i kushtohet edhe financimit të sektorit të peshkimit. Buxheti fillestar i Ministrisë së Bujqësisë për vitin 2024 ishte programuar në rreth 14.2 miliard lekë. Buxheti për sektorin e ujësave do të rritet me 2 miliard lekë pas rishikimit të ardhurave të miratuara në mbledhjen e fundit të qeverisë shqiptare. Ky fond do të shkojë kryesisht për projektet me financim të huaj dhe detyrimet e prapambetura. Investimet në ujësave dhe kanalizime zënë peshën e dytë kryesore të shpenzimit të kapital të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë me 21.1% të totalit. Shqiptarët kanë shpenzuar rreth 1 miliard lekë për të siguruar automjetet e tyre gjatë udhëtimeve jashtë vendit për 7 milionë e parë të këtij viti. Nga ana tjetër, sipas dënave të AMF-s, vjen rënje e numrit të huajve që kanë hyrë në territorin shqiptar me automjetet e tyre. Produkti sigurim kufitar në periudhën janar-korrik të këtij viti pati një ulje me rreth 5% të vëllimit të primit të shkruar bruto. Ministri i Turizmit dhe Mjedisit ka përcaktuar procedurat që duhet të ndiqen për dhënien me qira të kullotave që ndodhen brenda zonave të mbrojtura. Ky proces duhet të kryhet në përputhje me ligjin që është në fuqi, që ka një sër kufizimesh për shkak të ndikimit negativ që mund të sjellë mospërdorimi i duri i këtyre territoreve. Afati për dhënien e përdorimit të kullotave është 5 vjet me të drejtë rinovimi.
Buxheti për transportin rrugor është ditur me 5.25 miliard lek, pas të shikimi të buxheti shtetit për rritin 2024. Nga kjo shumë, 4.74 miliard lek janë për shpjezime kapitale, apo e thënë ndryshe, për financimit të projekteve të ndryshme rrugore. Dërko që 500 miliard lek është rritja për shpjezimit korente, ku futen pagat, sigurimet apo shpjezimit tjera operative. Qeveria qendrore dhe ajo vendore kanë nitur stokun e detyrimit ndaj biznesit dhe qytetarëve me rreth 9.3 milionë euro për gjatë trimestrit të dytë të këtij viti. Të dhënat zyrtare nga Ministria e Financave tregojnë se nga 9 miliard lekë që ishte ky stok në fund të marsit 2024, në fund të qershorit ka rritur në 9.9 miliard. Në total në kësaj shumë qeveria qendrore zë 5.7 miliard lekë, ndërsa për shteti vendor 4.1 miliard. Sipas dënave të Bankës së Shqipërisë, moneda evropiane mbylli më i ngushtë në nivel mesatar të 99.65 lekëve, ndërsa datën e gusht kotoi mesatarisht në 100.14 lekë. Në këtë mënyrë moneda evropiane ka humbur 0.49% të vlerës në raport me lekun vendas. Për gjatë muajit gusht dhe po qëndron pranë nivelit më të ulët në histori, prej 99.6 lekësh, të regjistruar po në muajin gusht. Paraja që qarkullon jashtë bankave në Shqipëri ka vjuar tendencën në rritje dhe për gjatë muajit korrik të këtij viti dhe ka rritur në nivel rekord. Sipas dënave të Bankës së Shqipërisë, paraja jashtë korporatave depozituese ka rritur në rreth 402.6 miliard lekë, apo rreth 4 miliard euro, niveli më i lartë rregjistruar ndonjëherë. Tendenca në rritje e këtij treguesi vjen për të katërt muaj me radhë.